Mirëse ardhët njerëz, unë jam Graniti, edhe sot jena këthy me videon e rolës, me lojën Fortnite. Sot po vazhdojna me mopa interesant, sot e kena një map që kom e kon edhe ma interesant se ato që e kena bon video të kalu. Më falenderoj shumë për përshkrojen, këto jena prap me vodën dhe mund si shlejnë një komend nëse keni qef. Nëse keni qef, në video të rolës me kon edhe ma shumë se sa 2 persona që që kena bo këto 3 videot që e kena bo dhe më thonë me ren. Kështu që nëse dani me bo ma shumë persona, veç lejnë një komend, po ose jo. Ok, tash përshkojna me mopin e port. Shkojmë. Ok njerës, kjo është mop i port cilën kina me bo. Nëse është i gotë, atërë ka me thonë edhe i vetëmi. Veç këshërë një saj bukur është. Edhe që e ko një të mirë edhe të veçantë kjo map është që kina me përdorë veç një pistolet. Ta fjolla për pistoletën e re e cila gjunë ose nalt ose onash. Edhe që kja e bënë shumë interesant këtë map. Kështu që po vazhdojna. Ok, që onë mas teje po vi. Tash duhet me përdorë pistoletën për me gju vetën, do me thonë, të ona tjetër. Êshtë, e kena lup pak fillimin, o ka vëllqy të tjepër, edhe me njerë kena vendosë me vlog video. Vazhdo vot, ki për parësi, femnat porat. O, jo, ashtë të vot, nalt, mundo më i rrugë. Okej, hajde. Fish, jahu, sa pa. Edhe shtë, hajde, e bona mirën, e ka pa që këpundin. Tjepër, na ka vëllqy natyra që shdo këtë të dhe gjithë senë. Ajam? Rom, push. Ja ke hush. Munda me këthu i shpinë në mirë. Ajde, ajde për të presë edhe njerë. Mon nuk të presë, dje, kom e ti këtej. Ajde. Voda për të shtanë kesh. Atë bje dhe unën edhe njerë për i notë të tënë. Hajde. Këthejna për mas. Qore, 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 qore. Opa, u këthejva për mas. Qukam që... Qësh për të shtanë mërë. Vesh nalt brek seku me dit që ajte po... O, edhe nga bova njej. Ska lidhe, ne kam checkpointin për që ata edhe u ktheva për mas. Ajde. Ta shek shqyrën bodën. Ajde. Pa. O, mka këthy mërë mëro pa. A kur e merë checkpointin apet. Ato për mas, të këthem për masa. Aj, ta të mirë. Am këptohë. Futja, pëqa saj, pëqa saj, futja. A vo, ti dush me dit që unë jam i por. Apo nisë, apo nisësh. Ajt për i unë i por. Qa do t'me bo mre këtë? Opa! E bona mirë? Jo. As nuj si mro, okej, mire që u ba. Pret vot, mësë nes dhe sa t'ja mund t'u t'po. O, jam ardhë, vishajt për vinë tokë. Hajë, taj shkoj. Okej, kësa herë dojna me po vodën. Vesh, kësher nësa është i gotë, është tepër interesant. Shkoj mopi, njopi matë mirëve diri tash. Nashta maj mirë, të shumë. Ra voda. Okej, unë ka me bo mirë kësa herë. Hajde. Qa bërë? A shumë cash për bëja? Se duf me gjurit alti hiq aty. Pse? A me këty me space nashta, unë s'po këtej me space hiq. Me e kryva. Okej. Aaaa! O, e kryva direkt. Oooo, po zërk! Mooooo! Vend si me shku për pora, vend si me shku une për pora e këtheva vetëm për mas. Osa interesant ko ka shumë i kurt. Hajde. Kojna. E prej kom space, mira. Oh, e kom rro kryt nalt. E kopa që këpojtin, nuk e kom bo bash perfect. Okej. What the fuck? Por është pushtë, ne. Tu të këshyrë ty, kom pas kont me oku. Okej. Okej, hajë tash. Shku ja bo një voda, ja bo një ave na. Oh my god, ju më shku për mi map. O, se kom shtyp W-n. Regull. Regull. Oh my god. E tash? E mora checkpointin. Ku je vod? Ke hupa? Ja. Tu e shi hupa gdekin. As s'kem rik të te checkpointi ja, unë perfekt e bona me të porën. Okej, qëto. Vodat mojnë qëto? O, jo për mas. Apet m'ka gjujt për mas sport. Qëtë, ma voni ki do retha po të moj kanë. O, okej. Mujt me shkute që ta retha, une. Mooooooo, ka bova. Okej, s'ka lidhje, s'ka lidhje. E morëm qëtë, e morëm shtruar edhe kina me kryu kësmet. Okej, para se me vazhdu, pe këshyru ma njerë vodën, mos po vjena dhe voda, që mos me mejt tepër mropa, qërë në sanalt ka shku. Hajde. Okej, vod. Hajde. E që reja kom e këty. Qa dhe njerë. Kopi. Mos përdor kur gjë. Yes! Edhe që ku o voda. Ta shvot që shkjo për të mojke. Më nësh me kësit për njënës tjetërn, për te trejta ishtë pak zërë. Hajdi api pori, ki për parësi. Okej, edhe ato...
Ti as dytën s'mrive. E ti dhe ti ku mrive? Unë tretën s'pomoj, po që shkon djo. Kur jenë dytën, qërë që shpo shkon djo. E që shtën ashtë ta bënë, pret. Tash e bënë. E tash, okej, okay, tash. Tash e përdorën pistolen me hypë mi ato, pret i që pak. Ma, u tëfë ma për para, po e kuptan. Po jam. Qeve që pak vot. Ue, që shypë ato? Me pistole, ha? Po, nuk të krymë punë ashta, hajtë provën tash tretën. Ue, halal. E mërë e granët. O, halal, ha. U tja pe që aty, dvish këtë të natë, dvish të natë, qa ashtu? Përgjësion autat. Okej, okay, okej, okay. Strategia vodës ko ka dhe ma e mirë se jam jam. Ama edhe jam jam funksionën. Te shohë ma pëtina këse hire. Mo ka glitch, ha, që ku dola. Kitë rastesh se u glitch dishka. Red vod. Rejta. Regull. Vishë pëtja për mas, bre, hajde. He, mërë vod, tash, e tash? Apet njejta. E, kopa checkpointin, vazhdojmë. Tash kja naja për shpejtësi, ksejna... O, oh, për pak ina një dritor, one. Shkojmë. Shola supu. Okej, okej, okej. Oh my god, dojna me kry. Oh my god. Oh my god, e kryva me të porën. Bravo. Oh my god, e kryva. Edhe vod, tash, e shpët presë. Tash, pritu. Tash o vokti me prit vodën. Shru që ja qojnë anë një muzika dhe ja prejtëm. O, e kryti! A, voda, nishi, nishi voda, halal, së ta ke kry perfekt. O, oh. Amir, Amir, o, kuku, o, kuku. O, ju vrot tripa. Opa, lan shpet. Ede? Ma, o, se kom pas reload ato altin, fund hupa. Hajde, mas të tjeva dhe kryve. O, vok t'i jem tërsh. Do të pres shoku im. Okej, okay, perfekt, jam të e bo perfekt. Perfekt. Vishë shalla e kam reload altin. Edhe kryva, o, sa erë të krysht, jo në gjithë kam e kry. A t'ja një sa qa ban kja? Dhe me ja futa pa lidhje, s'pas kanal t'kërgjë, s'është t'i kur ma herët. Që që përbë, e ki jollë një asit tjetër? Përbë, s'ka e nalë ndo gëtë. Për para është. Për... Ki mu këthy për mas? E ka lej grejt. Qa është? Opa. Po, po, tu ja që luje. E roka... O, oh, jo sërë. Letë ka kam dhe gëtë, vish këtho për para dhe drejto me SLW. O, po, sakt jam. E bona. Perfekt. Checkpoint, e mora vod, a ke kryti? Hajde vod. Shumë i sakt vod. Deri sa vod, atë e bën veç këshyre një shia e një pakët super pomja. I vyn një qëta veni edhe në Fortnite qëto. Hajde. Ah, rohe thej shofën. Edhe njerë ko me të prit vod. Edhe njerë e pët pres, e meritan. Qe pët ashoj muzikën, se zakonisht e kryn me qëto. Hajde voda. Sare, qëj që të muzike, krymë voda. E tash? Koncert pas ke posht. E vrejta, se shkëllqej ke diqka. Me të porën, me të porën. Hajde edhe qëto. Hajde! Me të porën. A ka dhe manë, a është ato nalë që s'pedalej, po. Preti që pak. Okej. Okay. E, kryva vot, dola në vetën. Jo, përganit. Jo, përganit. Po, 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 shumë let, vesh kësej përpora ma usin edhe e banë. Ata shaj muzikën, apet. Ale, shumë aore. Ta kom shumë me vënes, vesh ta kom shumë. Okej. Ma se shumë me vënes, dhe ka është tërë. Qe? Ta është? Te shumë. O, jo, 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 jo. Ue! Që shke shku? Qa ndoli vot? Si to e një muzikën se shumë posh, garant. Qa po vij po të motivaj këto. Qa ku jo marrë me të motivu. O, ka me të pengu, ta shte. Okej, okay, i ka. Hajde, unë jam boss. Shumë lete i. Bravo. Edhe erdo ta. Unë përshkaj, unë përshkaj kësa i pori. Se di asha ka me ndodh. Me space këte.
Okej. Okay. U tjallë ti. U. Po allë ti, po pëm do këtë gabova, unë gabova. Unë gabova, unë gabova. Hajtë edhe gabimet për njerëzën. Okej. Okay. A potente? E dhe në gabova. Ja se kom prek space-in mirë, ako e problemi. Po shprekë gjithmonë. Do shme bor i load pistolën gjithë qysh. A, mu nalë shpejtësia, da mu je kofle. Me hangra une. Po pje dhëmë po deko. Erda god. Nej, se ti e mro po tash. Ed. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. E kryva vot. E kryva vot. Oh, e kom gjet strategjin. Duhesh me mojt altin nalt kështu. Jo me gju vetëm për nalt, po mendoj. Jo me gju me arm poshtë, e me gju nalt ty, po me gju vesh pranë, është për mas, po mendoj. Të zgjat çapo poli. Do të E edhe që, thanks for playing, if you had fun, you can support oh, e kryva. Using code GRANIT që E kryte, a? E pufa që këpojnë një përse kopa. Okej, okay, tash deri sa të krymë votas, pe krymë a videon, pjallëshojnë a muzikën edhe e presëm. Hajde. O, lërësht më sëllëshoj hyse, u kry kjo punë. Shka! Alloj, gradit! E kryti! Ma më fund, edhe voda e kryti, që ku o finishi për të dyt. Edhe bese ju ka pëqy, që GG ku o këtu, edhe nalt pas ka edhe apet hapsir. Ua, e shfar qesta, kur qesta më të nojt pas na po tishin kon që shto qesta të dhe në loj. Definitivisht te për u kanë map i mirë, nësi ju ka pëqy, mund si shbajnë një shumë like. Edhe prit një edhe video tjera, që ju smet kina me luke, e gja regulesht tash me kësa mod, pas e puna pëlqen te për edhe për vrej që dhjo ju pëlqen. Kështu që mos pritani me bë like edhe tëng prej me, tëng prej votës. Tëng.